Qendrën e numrimit dhe rezultateve dhe ku do t'i mësojmë të gjitha procedurat se si ka ecur deri tash rinumrimi i disa prej kutive të votimit. Mirëserdhe Blor, faleminderit shumë. Në qendrën e numrimit dhe të rezultateve është duke vazhduar procesi i rinumrimit të vendimtimeve për të cilat ka vendosur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Janë rinumëruar 15% e vendvotimeve apo 76 nga 494 sa është numri i përgjithshëm i tyre dhe që u takojnë komunave të ndryshme të Kosovës. Pashtu në këtë qendër të numërimit dhe të rezultateve, shërbimi votues i KSZ-s është duke vijuar me procesin e vlerësimit të rreth 43.500 pakove të supozuar me votime të cilat kanë ardhur nga jashtë Kosovës. Sipas të dhënave më të fundit janë hapur 25.153 pako të supozuara me votime. Prej nga kemi të aprovuara 29.087 zarfe me fletëvotime dhe 11.820 zarfe të refuzuara. Arsyet e mos aprovimit të tyre janë nga më të ndryshme dhe si në vijim, 5.078 zarfe janë dërguar nga persona që nuk janë regjistruar si votues jashtë Kosovës, 3.836 zarfe janë dërguar nga persona që nuk kanë arritur të regjistruar si votues jashtë Kosovës gjatë periudhës së aplikimit pra për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, sepse nuk kanë plotësuar kriteret ligjore. 908 votues kanë dërguar fletëvotime nga dy herë, 1551 zarfe janë dërguar nga votues të pa identifikuar, pra kemi pasur votim grupor, dhe 467 zarfe janë dërguar nga votues të cilët kanë bashkangjitur dokumente jo valide për identifikim. Pra ky është progresi i punës tonë në qendrën e numërimit dhe të rezultateve deri në këto momente që po vazhdojnë sipas një dinamike të përcaktuar me ardhmë nga qendrëja, janë gjithsej 28 tavolina punën në cilën po zhvillohet procesi i numërimit dhe besojmë që do të përmbyllet deri të premte në mbrëmje. Gjatë fillimit të javës së ardhshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve besojmë se mund shpallë rezultatin për përfundimtar të zgjedhjeve, pra për subjektet politike dhe për kandidatët që kanë qenë në garë në zgjedhjet e datës 14 shkurt. Faleminderit.